Prokuria e posaqme ka sekuestruar pasuri me vlerë një milion euro të cire i përkasi një shefi të operacionalës Olton Bistri. A ju arrestua me datë 27 korik të vitit të shkuar në kuadrë të operacionit me ta Si pas pak, gatimet e grumbulluar dhe në këtë fase timi ka rezultuar se tre apartamente dhe dy dyqane me si përfaqit të konsideroq me banimi janë amblerin nga të ardhurat e dyshimta. Po Për ashtu përgërja posaqme thotë se nga provat të dertanishme është evidentuar se që nga vitit 2015 në vim Olton Bistri dhe familjarët e afrëm të, të ti kanë kryer disa transakcionet të dushimta në lidhje me shqitjen apo blerin e pasorive të palu e qme me një vlerë totale rrëth 1 milion euro. Përfshirë e Olton Bistri në grupin kriminal të BR Bajrit u zbulua nga komunikimet e marën në aplikacionin Sky SCC. Në këtë platform, Bistri komunikonte me biznesmenin Pëllum Gjoka për të cilën në informonte për operacionet e policisë dhe kërësishtat e të, të lërave të fatit. Përveqish drejtuesit operacionales Olton Bistri në pranga përfundoj edhe përgërori Gjevajer Lita.